Qa je tu i bo ti njerëzve që s'po mujnë ty me të harru? Diçka pi bën? A pi thu diçka? A po bë diçka? Se një me je special. Edhe me siguri nuk e din hiq. Këto janë gjashtë shenja që je special pa e dit hiq. Diru. 1. Kafshët të dojnë. 2. Njerëzit kërkojnë këshilla prej teje. 3. Të hujt ndihen rahat afër teje. 4. I sheh gënjeshtrat edhe nëse ata nuk i pranojnë. 5. E ndjen kur dikush ose diçka nuk është mirë. Dhe 6. Kur flet ti, njerëzit heshtën. Special. Ti je special. Ja ku i ki shenjat. Veç pranu. Special. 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 Diru.